Mbrëmë të ndëruar shikues, muajnë mars e nisëm me shënimin e ditëve të epopesë së UÇK-s, e po e mbarojmë duke kujtuar sulmet e NATO-s ndaj Serbisë, të cilat i dhanë fund luftës në Kosovë. Për të na sjellur një rrëfim nga një këndvështrim më ndryshe, sonte të ftuar kam Haçif Mulliçin, i cili ishte reporter lufte në vitet 98-99. Për më shumë, ta ndjekim rrëfimin e tij. Zoti Mulliçi, mirë se erdhe në dhoma e rrëfimit. Faleminderit për ftesën. Kam kënaqësinë tjetër. Fillimisht, a mund të na përshkruash jetën si fëmijë dhe si student? Kush ishit para se të bëheshit i njohur për publikun? Në fakt, unë fëmininë kam kalu normal në Prishtinë dhe ishte një Prishtinë tjetër. Unë e dua Prishtinën shumë. Shkollën fillore kam mbaruar këtu ku është katedralja, aty ka qenë shkolla Hasan Prishtina. Dhe gjenerata ime ishte gjenerata fundit që e mbaroi. Kontaktet e mia me median i kam pas herët, sepse unë kam qenë një handbollist i ri, mjaft i talentuar dhe të thua çdo javë shkruante dikush për skuadrën, për Prishtinën ku luaja, shkruante për mua dhe gjëra dhe u familiarizova me qenë prezent nëpër media. Në fund të viteve 70-ta, pak më seriozisht nisa të merrem me teatr, po edhe me gazetari, u menoj shkrimin e parë. Gazetari e kisha vitin 1979 të Gazeta Studentëve Bota Re, e cila ishte një shkollë shkëlqyshme për gazetarë të ri. Në fakt se pjesë më të madhe të fshehësive, të cilat nuk i krijon përvoja gazetareske, na i kena mësu duke qenë të Bota Re studentë, aty kam njohur shumë njerëz, gazetarë të tarshëm, jashtëzakonisht mirë dhe është një periudhë të cilën e kujtoj me dashuri shumë të madhe. Përpos si dramaturg jeni një orë dhe si reporter lufte, si vendoset me shku dhe me raportu prej fronteve të luftës? Në fakt, kjo ka nisë shumë më herët e onë, ky interesimi imi ose ky angazhim për kushtim që kisha, në fund të viteve 70-ta, kohën kur e kisha, më falë, 80-ta, kohën kur e kisha problem që të botoja artikuj më të guximshëm në Kosovë. Unë nisa të shkruaj për disa gazeta kroate dhe slovene, edhe ishte një gazet të fokus që botoja në zarë, po që ishte pjesë Slobodna Dalmacisë, një për gazeta kryesore kroate, me botuesin dhe kryedaktor në marëm vesh që të shkruaja, dhe unë atje i bëra një dyzin shkrimesh për emigracionin shqiptar që ishte në Zvicër, Gjermani, Belgjik, Suedi. Edhe ishte e çuditshme që në atë periudhë nuk më sankcionuan. Bile temat që trajtoja unë, njerëzit gradualisht nisën të mendojnë që unë isha një burrë 60 vjeç, sepse temat ishin goxha serioze. Pastaj kur u hap gazetaria këtu, unë isha te Bota Re studentëve, kur u hap mundësia për të reflektuar, ne me kolegë të ri bëm një ndërhyrje të jashtëzakonshme, e përmbysëm idenë e cenzurimit, respektivisht ishte një lloj vetë cenzurimi, sepse pak a shumë e dinim çka bën dhe çka nuk bën për të shkruar. Prej aty kam kaluar te Zëri Javor, që ishte në atë kohë revista kryesore këtu, dhe jam marrë me njerëz që ishte burgosur politik me ngjarje ndryshme, por gjithashtu kam shkruar edhe për njerëz që për 50 vjetë komunizmi ishin të harruar, janë disident të luftës dytë botnore dhe kanë bërë një numër të madhë tyre, jo vetëm Kosovë, po edhe në Evropë, edhe në Turqi, edhe gjithandej ku kanë qenë. Prej vitit 93, në fakt kam nisë të shkruaj për proceset politike që kanë ndodhur në Kosovë, gjysore politike, edhe të thuash nuk ekziston një rast i një procesi gjithësor për cilën unë nuk kam shkruar. Dhe këtu kam njohur shumë njerëz, jashtë edhe brenda. Për të njohur njerëz jashtë edhe brenda, kjo mua më ka krijuar
një alibi të jashtëzakonshëm që kur nisin Kosovë të shkoj të lufta. Hera parë në Fushbetej kam qenë me 5 Mars 98-ës në prekaz, normalo nuk di a bash asgjë për luftën fare. Edhe ishte në formë patkohit një rrethemi ishte bërë prekazit tullë, deri në pjesë saktuar a prekazit... Nga prekazit keni filluar së pari raportimin? Raportimi si prej lufte nga prekazit e kam filluar, njerës i kam njohër, e kam njohër Hamzi Asharin, të themi, e kam njohër shumë mirë, keni pas një... E keni njohër para prakisht? Po, që nga vitit 86 apo 87 është marrë me kulturë, është marrë me teatrë, është marrë me muzikë, ka qenë një figurë, jashtë zakonisht interesante, dhe unë menoj që ishte një prej figurave më të rëndësishme në konsolidimin e ushtrisë shërimtare të Kosovës, disi ka metë në hije, por disi është puna të ne e kemi idejnë, mjafton në Ademi tjetë, jo, nuk mjafton tjetë vetëm Ademi, duhet tjetë edhe Hamza, se Hamza gjithkun dhe në gjithka që ka marrë pjesë Ademi Ashari, ka marrë pjesë edhe Hamza, disi është në thojzaj diskriminuar, do thosha une, lavdia ti, aktiviteti ti. Atje kam qëndruar, u menoj, 5 dit në prekaz, kam bërë disa punë interesante, të themi, i kam takua njerëzit që kanë arrit të dalin shpërthejnë rëthimin. Shra kam të parin e kam takua Qemali Asharin, një gjallë që ka luftua gjithë ditën e lume bashkë me Ademi, në fakt ka qenë me grupin e Hamzës atje poshtë, kur jënda pozicionua. Kam takua një Jashari Asharin, cili ka qenë i tronditur sepse nuk dinte familja nga i ka shkuar, a ka shpëtuar, a s'ka shpëtuar. Mendoj që me 6 Mars 98-ës ka shku katunin në Ashlan, në Vushtres, ku ishin pjesë familjes Jashari të cilët kishin dalur prej rrethimit. Edhe i kam të regjistruara në audio, rrethimet e tyre, atyre grave dhe fëmijëve janë tronditse, vërtet, se ishin mrad njerëzit, kishin kalu në përkufoma dhe në për këto gjëra. Dhe vendosa një ditë të kthehem, ndoshta dita e 5, rastisht rreshteshi në fakt, dhe takuam një burrë, që pastaj e mora vesh që është baba i generalit Rahman Rama, se atyre ditëve në prekaz flitej që Ademi me gjithat ka shpëtu, që ka dalë për rrethi, që është ripozicionu dhe gjëra tjera, dhe aje konfirmoj që këta që kishin ngele aty thuja se gjithë përpos Besartës Hamzës kishin vdekur. Dhe unë vendosa të dalë për prekazit, kthehem Prishtinë dhe kam hecë nga prekazi deri në Pestovë, të Vushtria, që është një rrugë jashtë zakonisht e gjatë, ishte ditë me shi dhe gjëra tjera. Pastaj, pas kësaj, me 24 Mars, kur sulmohët Glogjani, një miku i Maqifsheu më të regoj, tha, këshu ka ndodhë sulmi dhe ne vendosëm të shkojmë. Kemi bërë rrugë për shku Glogjani. Më falë, një pytje këtu, e përmendët Hamzi Asharin. A mund është më na përshkru pak karakterin e ti, si është ai? Dhe gjo, menoj që është një farë dyzimi i luftetarit lirisë, sepse ai ishte njeri s'ka ishmërisht i vendosur. Shpresa grojime ka bërë intervistën e vetme që e ka bërë dikush me vllaznit Jashari. Ka bërë me Hamzën dhe ne e kemi në audio të inqizume një orë sa Hamzën. Hamza ka qenë shumë i këthjallë, shumë inteligent. Për mua ka qenë në atë kohë menoj unë ideologu kryesor i ushtrisë shërimtare të Kosovës, por ka pasë dhe momente shumë të hareshme, ka qenë i buzëqeshur, me teke mund të bisedosh edhe për gjërat të cilat i thyrin konvencat e luftës. Shpesh kur mendoj ajo pamja ati nuk më hiqet për me, nuk shqitet do të prej menjes time, ka qenë njeri shumë i hareshëm, ka qenë në fakt edhe artist i mirë, sa që ka qenë edhe luftetar i mirë. Dhe këthejmë të Glogjani, shkuam ne i Ram ka Prizreni, dhe bistajin i him katuneve dhe rrethit Gjakovës, kemi mbri atje, kemi bërë përpjekje të futemi
Gëllogjan me 24 mars, ka qenë e pamundshme bile për qenë akoma më dramatike situata, ne ishim të vendosur mrapa pozicioneve sërbe. Dhe normal, kur ndodhin luftimet, plumat kalanin edhe prej nesh. Nesër me 25-in, unë kam qenë me një tre shokë nit, kam qenë njeri i parë që ka hinë shtëpinë e Ramushit. Luftimet kanë qenë tjash zakonshme, kanë qenë. Unë i dija që janë vlëzërit Haradinaj, që një bardh Hamza, një miku im, tashmë i ndjerë, një burë shumë i mirë, ishte me origjinë pe Gëllogjani dhe këshim biseduar nga për punë në këtyre tjeve. Bile shpresës, kërë ka bërë intervjistën me Hamzën, Hamza i ka thonë, po ti a ke qenë do njëherë ti takosh ata për Ramushin e Dautin e ka qenë Shkelzeni, normal. Shpresa ka thonë një, thotë shko, thua ju që unë të kam qu, ata janë tjerë zakonshën, thotë, ata djemë. Për të shosh ata kur futën prej Shqipërie me armatim, është e pa besushme sa janë gjendje të bartin arme, municione dhe gjëra dhe këto kështu. Atje është karakteristike e gjitha të një shtëpi ku kish pas luftime tjerë zakonshme në fakt. Disa dëshmitarë më thanë që Ramushi, Dauti, Shkelzeni kanë qenë katin e dytë, sërbët katën e parë dhe ka luftua disa orë, njëtë në shtëpi. Aty e gjitha i pancirë të sërbit dhe policit sërbë dhe e mora fotografova dhe e publikova dhe shkruja atje atë legendën, diqiturën që po i thonë të shi. Panciri po kua polici, a i dije ku ishte polici në fakt. A ditë kemi shku në Jablanic prej aty. Unë e kishe e frangatrej se një ditë se unë kam menduar që Ramushi i plagosur ishte në Gërgos, në fakta i ka qenë i Jablanis të dajte vetë, që kanë qenë gjithashtu disa luftarë, tjarë zakonshëm, Lahi Ibrahimaj dhe të tjertë. Edhe unë i Jablanis kisha qenë hera parë, dikon mund të përmirsojnë do kosh, shkurt, mars 93-ës, dhe aty ka ndodhë një përleshje armatosur mes Jablanisasve dhe policisë sërbë, është e pabesushme, 93-ën. Unë kur shkova me një mikun tim, Besnik Bardhi, doktor të nga Gjakova, unë o habita, pashë edhe istikame kishtë aty, 93-ën, dhe s'mund t'ju thoshe njerëzve, ej, kam pa istikame bre unë, se nuk do të besonin që a thajmë atje. Edhe me atë rast e bëra i shkrim interesant, mendojone, dhe ndër tjerti përmena disa kriminellë sërbë, ishte ata i thoshin Sloba Prashqeviqi, do më thonë Slobodani, Milutin Prashqeviqi, kanë qenë disa pej kriminellëve sërbë që kanë terrorizuar Dushkaje në rrethin e Gjakovës, madje edhe deri te fshatrat e Baranit, kanë bërë, kërdi kanë bërë, ata për fat janë vra, 98-ën e Prashqeviqi Sloba, baba, pastaj këmi Lutini e kam pasë edhe një vla, qashtu ka qenë si ata, nuk jam a emrin men, edhe në fakt kjo ka qenë kështu. Pastaj ka filluar gjithë shka ka hecë me këtë temporitëm. So ka qenë i vështirë raportimi dhe për cilat media keni raportu në atë kohë? Unë një kohë gjatë kam ligjeruar të kë Departamenti i Gazetarisë, Fakultet Filologjik, Lëndën e Gazetarisë Ulumtuese. Në fakt, maja e gazetarisë, ko pa që është gazetaria ulumtuese, të ne dikush e bën gogja mirë, po shumica nuk e bëjnë, unë kam dëgjuar njëherë një gazetare, tha, më ka marrë mali të shkoj në teren dhe të bëj gazetari ulumtuese. Shkuar janë teren, nuk e nënkupton gazetarin ulumtuese. Ose nëse ti sërfon, lundron në për internet gjithë ditën e mbledh dhona, as kjo së është gazetari ulumtuese. Gazetari ulumtuese është të gjesh një dokument, të gjesh një fakt të cili nuk e ka publiku dhe ata prezentosh para publiku. Ka rastet e ne në fakt, e në gogja mirë dhe insajderit, a thejmë, e banë mirë, e ka bërë teshtata, fali, Gazeta Express e ka bërë shumë mirë, edhe, por, në rrethona lufte, aty arrihet kreshendoja, kulmi i gazetarimit. Tjesh reporter lufte, do të thotë, ta kesh dërzuar fatin tënë në duart e
tjetër kujt. Sepse ne, kur po bisedoja njëherë me ambasadorin kroat në Prishtinë të parin, I thash, dallimi mes meje si gazetar lufte, reporter lufte, edhe një reporteri kroat ishte I madh. Reporteri kroat shkonte ta themi Gospić, edhe kthej I raportonte në Zagreb, po Zagrebin e manin kroatët në kontrol në vetë. Ndërkaqë unë shkoja në Drenic, Lap, Shal, në Dukagjin, dhe duhesha kthyer në Prishtinë për të raportuar, po Prishtina ishte nën kontrollin e policisë, ushtrisë dhe shërbimeve sekrete serbe. Dhe ky është një diçka që e bën të kështu. Unë nihem shumë me fat, shumë. A të ka ndonë do njëherë me pas përplasje me forcat serbe? Të gjithë, është I pytja është të për interesantë në fakt, sepse unë asë njëherë nuk kam marrë leje prej pushtetit serbe për shkuar zonat luftës. Unë gjithmonë kam shkuar rrugëve alternative dhe normal gjithmonë kam qenë të pjestarë të ushtrisë shërimtare të Kosovës. Mësë shumë të Drenicë kam qenë, po kam qenë shumë edhe në Shalë, kam qenë shumë edhe në Lapë, po kam qenë, I kam takuar dhe të Karadakut udhëhecit e luftës, ma dje qenë fillim të organizimit të zonës operative të Karadakut. Une, në fakt, asiherës kam shkuar pa ndonjë arsye, pa ndonjë sebeb në luftë për të raportuar. Ka fillu diku një ofenziv, unë kam shku në ofenziv. Edhe pastaj lufta nuk përzgjedh, arma nuk përzgjedh kë do ta heq. Ka betejë jashtëzakonisht interesante në cilat unë kam marrë pjesë. Për shkak është një betejë ofenziva e madhe e Drenicës fundi shtatorit 98-ës, atje kam qëndruar në Drenicë në 72 javë, është koha kur është vrafe Mila Droci, një emën I jashtëzakonshëm I luftës për liri. Kam kaluar shumë ditë atje, pa kontakte me familje dhe me njerëz të tjerë, askush nuk e dinte kemi hecë prej fshati në fshat, sepse ishte një rrëthim total I Drenicës, Flitej për 10 mira trupa sërbe që ishin rrethuar Drenicë. Drenicë është një teritor shumë I madhë, edhe nuk mundën 3-4 njësi të rrethojnë, është të paimaginueshme. Ose është një betejë para kësaj ka ndodhë në qafë të Kaçanollit, një përplasje I jashtëzakonshme e ushtrisë shërimtare të Kosovës me forcat sërbe, zonës operative të Llapit, unë ditë I kam kaluar atje, edhe ata normal qëllonin drejtimin tonë dhe këto gjëra, bile nuk e arroj një moment, unë e kisha një telefon celular, atër ishte e mundshme për ta pas. Edhe, po valjt ishin të Maqedonisë, është interesant, unë thirra nënën tim edhe I tha, kuj, a jemi me shoku, I thash me shoku, a jemi mirë, I thash mira, luftimet ishin të zjarta në gjitha, në të gjitha anët. Mu vje ketë që nuk kam pas një kamerë për të gjiruar, a qatë tërë kanë qenë sërta, pak me zoom kur do punoja, do dokumentoja gjërat e ndryshme, njëtë në betejën e Majacit, dhe pjotë betejë atjera, do me thonë kam qenë dhe kjo ka qenë kështu, kam qenë I bindur që nëse në teren dikun më kapin sërp, fështirë shpëtoja, do me thonë. Por, udhiqeshim edhe prej dëshires për qenë profesionist mirë, edhe prej idealit për të dhënë kontributin tonë. Po, personalisht, a keni bartur ndonjë armë? Po. Keni pas? Jo, kur kam dalë për Prishtinë, po në vendin ku kanë do luftimet, po kam pas, po. Po, dhe në fakt është ndjenjë interesante shumë. Unë, prej natyrë, unë jam artist, në të funit, por atje është lufta... Ka ndodhë me përdorë në gjatë luftës, apo jo? Po, luftës përdorën ato, që të mund, po, është normale. Ko më parë, ish komandant ju që kësë Recep Selimi pati deklaru se ju ja këni shpëtu jetën. A mund është më na rëfy pak për këtë ngjarje? Po, është rast jashtë zakonisht interesant. Është periuda kur unë merresha në fakt, si që thash me këto raste. Një prej miqve të mi jashtë zakonisht mirë në atë periudë ka qenë avokati Bajram Kelmendi. Ne po merreshim me Bajramin bashk lidhur me zhdukjen e Remzi Hoxhës në Tiranë në një periudë.
familja Remzi Hoxhës i kishte kërkuar Bajramit për ta gjetë një gazetar. Bajrami konsultohet me Zenon Çelen, Basen Zenon që i themon, dhe ai më kishte rekomanduar mua. Kishim për të takuar me avokatin e familjes në Shkop, në bashkim Seriani me duket, kishte qenë dikur prokuror publik i Shqipëris. Tek po shkonim rrugës, Bajrami më dha disa informacione, sepse e mbronte diken prej grupit. Disa ditë për para ishte arrest, rëmbyrë në fakt, një efektivi UÇK-s Besim Rama bashkë me Avni Nurën. Edhe Bajrami pastaj është arrestuar Idriz Aslani. Bajrami më rrëtheu goxha prej procesit. Idrizi kishte bërë deklaratë shumë kurajoze dhe Bajramin e kanë çuar më vonë për bisedu me klientin e vet. Ai pyet Bajrami, Idriza, janë këto që i ke thënë ti të sakta, sepse flitej për disa aksione që ishin bërë dhe gjëra. Ai thotë, zoti avokat, kryesisht ashtu është siç kam thënë. Edhe një ditë më mori Bajrami, unë isha te zëri këtu ku ishim te pallati i medjave. Më mori, tha, më duket është sajuar akt akuza kundër këtij grupit. Po askush nuk e di, normali, bënte sigurimi shtetit, dhe askush nuk e di që sa njerëz ishin akuzuar, kush ishte akuzuar dhe gjëra të tjera. Tha, është një mundësi e mirë se ata duhet ta përkthejnë lëndën, ta kthejnë në gjuhën shqipe, në gjuhën e klientit dhe të avokatit. Se normal akt akuzën e bënte një Desanka Marinković, ka qenë një kriminele e papani, prokurore publike e Kosovës, gjykatën e qarkut Prishtinë ka operuar. Edhe, tha, po e morëm, thot, do të bëjmë punë të madhe. Unë e kisha një miktimi punante në gjykatë qarkut, nuk ishte gjyqtar, ishte këshilltar, dhe shumë herë, prej ti, nuk duhet ja përmenemi. Shumë herë prej ti ka marrë materialet ndryshme për grupet që trajtoheshin atje, po dhe konsulta profesionale ka marrë se si ti qasëm rastet të caktuara. Unë shkova të aj, edhe u habita në hyrje e këshim bëra detektorin. Mm-hmm. Edhe na kontrolua. Shkova unë, i thash kështu, i thash ka marrë se më thonë që aktakuza është. Ky tha, prit 2 minuta. Ky shkoj tha, te përkthyesi, tha, ta mund ta marr? Ai thot, mirë, një përkthyes, një burri ishte prej zhurit dikon. Ishte përkthyes, domethënë s'kishte asgjë të keqe, po në fundit më mirë që i përkthente, që njerëzit ta kuptonin për çka akuzoheshin. Edhe erdhi më tha, dëgjoj. Ai thot, ti merre këtë tekstin, unë ja 10 minuta po e pi një çaj. Fushoj pak. Ky erdhi më tha mua, dëgjoj, më ka thon 10 minuta, kemi 60 minuta, duhet të dalësh ta fotokopiash. Unë e dola për balë gjykatës sharkut poshtë, ka qenë Avni Gjakova, avokati aty, punante një asistente e ti, një mike jona familjare, edhe i thash ka marrë të fotokopjoj. Unë kisha bërë fotokopje dhe herave tjera, ajo i mori fotokopjoj atë dokumentin, u pyet si jeni në shpi, si jeni ju, u ktheva unë, ja ktheva këti tekstin. Jam kthyer te zëri, i kam thonë, i kam telefonuar Bajramin, i kam thonë e kam marrur materialin. Bajrami tha, më prit para palatit, është një kiosk akoma aty para qeverisë, te kiosku. Okej, okay, dola, unë erdhë Bajrami, se Bajrami kishte bindjen dhe unë kam bindjen që zyra ti është për gjuhë. Dhe nuk donin të japim këtë informacion çfarë materiali kishim. Kur erdhëm aty, u futa në makinë e Bajramit, duket ka qenë një Ford i kuq, edhe e zhvillova një intervistë edhe me Bajramin, sepse ishte në proces. Ishte ditë e mërkur, mërkurën darkë mbylli zëri, dhe unë kisha dy punë, për ta përkthyja këtë akuzën, edhe për ta zbardhë që thoshin ne intervistën e Bajramit Kelmendin. Mendoj se e bëra të parën intervistën, pastaj hyra dhe përktheva këtë akuzë. Mund ta merrni me mend, normal, sërbishtën e dini mirë, brezia me dinte, po
por gjuha juridike dhe gjërat e tjera me një angazhim të jashtëzakonshëm dhe të habitshëm për mua e përktheva akt akuzën. Në akt akuzë, ajo që më rasi ishin njerëzit që ishin akuzuar dhe të cilë të nej njihja numër të malë. Ishte për... Shka akuzoheshin? Për bashkim për rënimin e rendit kushtetus Jugoslavisë, në duke ka qenë nënë 136 dhe nënë ndërlidhë me nënë 125 për aktivitetet terroriste, sepse aty implikohesht e rasti i vrasjes e policëve në Drenas, në 93-ën vrasjes e policëve të stacioni autobusave në Drenas. Po aty, jashtë zakonisht interesante për mua ishte, së unë i njihja njerëzit, e njihja Hamzën ishte aty, e njihja Ademin ishte aty. Ishte Sami Lushtaku, Jakob Nura, Besim Rama, Avni Nura, dhe Hashimin, unë veç e njihja se Hashimin, jam njohur me Hashimin që 89-ën, duka Gjigorani më ka njohur me te. Hamzën normal që e njihja, ishte aty edhe një miku im, të cilin nuk e akceptova, sepse ishte shkruan të në këtë akuzë Ilaz Kadriu, në fakt është heroj Ilaz Kodra, po unë e njihja si Ilaz Kodra, nuk e njihja si Ilaz Kadriu. Edhe e morëm dhe e botua ma shkrim, u borë muje madhe, askush nuk e di ke si ka dalë teksti i akt akuzës, pa u bë publik në fakt. Po. Edhe Regja ishte në Prishtinë, dhe kjo është e veçanta, se Regja ishte pjesë akt akuzës, po nuk e njihja. Edhe Nait Hasani e lexon të premten e lexon zërin, e thirë telefon, Regja ke lexua zërin, i thotë. Kë Rëgjep Selimi thot, jo, merë, merë, i thot. Kur e lexon, kjo e gjend që është njeni prej të akuzuar, ishte dhe ishte në Prishtinë, do më thonë rreziku ishte i jashtëzakonshëm. Pastaj, me sa unë e di, taj me dy djemë që unë e njoh, e la Prishtinë në nga kisha ortodokse, unë gjithë në Tasligjë dhe Regja vetë më ka thonë mua, është për njerëzve të rallë, në fakt, që publikisht më është falimderuar për një angazhim timin. Kur jeni takuar personalisht? Pas, gjatë luftës jemi takuar. Gjatë luftës, por pas luftës më ka thonë, ishte fat që mora atë lajmë, duke qenë se Regja ishte antar i shtabit përgjithshëm të UÇK-s, po të arrestonin shumë gjëra, kanë mund t'jenë më ndryshe. Ishte në rrëdhoj ndryshe. Po dhe është rasti, një loj rasti i vrasjes Zahir Pajazitit. Bajrami më tha, ka ndodhë diçka shumë e madhe, se në gjykatë për një herë ata tokivoki të kanë bërë policëve gjithve, u mënoj që ka qenë një loj ditë e premte, ka ndodhë diçka shumë e madhe. Pas taj morëm veshër vra Zahiri me dy shokë. Unë ishte një kafe poshtë, punë të i thoshin, kur rinim ne, njerëdhi Rambuja më tha, po vjenë shkojmë Deçan, një unik në fakt, për varimin Edmond Hoxhës. Ne shkuam, varimi ishte kry pak më herët, por takuam njerëz. Pastaj të nesërmën, vendosa të shkoj në Ladovs, të fshati i Hakif Zeynullahut. Hakifin nuk e njihja, po njihja shumë antarë të familjes ti. Safet Zeynullah është profesori, është djali i Aqës, Bajrami, vllai i tij, punon në teatr, do të thonë njihja shumë njerëz. Cila ishte fuqia e medias atëherë, kishte pritjet njerëz, në fakt, aty kur kam hi, me një hapësirë të madhe, i bodrom shumë i madhe, njerëzit me identifikuan dhe përmenën emnin të mërë dhe erë dhe kështu, edhe unin të shliruar, sepse ishte një farë ide që ngjarjet duhet marrë dhenë, duhet publikuar. Baba i Hakifit kishte shku për të marrë diçka, noshta rrobat e tia, nuk di se kam idenë qka, edhe prej aty shkuam për në Turuqit, skatunin e Zahirit. Unë e kisha me vete një burë të moshuar dhe shoferin. Pa tjetë në Orlan, kush ka qene, ka parasysh urën. Aty rrinte policia, ka pasi farpos blok. Ti pa e kalu pos atë urë, ti nuk mund të shkojë të shpia e Zahirit. Edhe kur shkuam s'kishin qenë ata, se shpesh ata dinin taktizanin kur ndodhte ndonjë vrasje, ndonjë gjë, i tërhiqnin policët
që mos t'i nështron do një hakmarje. Kur shkova aty, ishin 5-6 burra, gjithë me plisa veç njenit. Ky miku që ishte me mua, tha, është një gazetar, donë të shkruaj. Ai, Bajrami tash, Zinullahu, jo Bajrami, Pajaziti, tha, do t'a bëjmë këtu vllai i Zahirit. Apo atje, unë i thash, jo, t'a bëjmë diku tjetër, mos t'i trazojmë burra, dulëm një farë pjesë një dhomë matë vogër. Edhe unë Zahirin e njihja që shë vërteta, sepse unë një periudhë jo gjatë kohore kam qenë pjesë partijës parlamentare të Kosovës, dhe të shtunave bëheshin mbledhjet me kryetarët e degve. Orlani ka qenë deg atëherë e partijës parlamentare. Zahiri ka qenë kryetar. Një burri heshtur shumë, unë e mbaj mend edhe sot figurën e tij. Po që brenda ti është një kulqedër, është një luan, as fund menes nuk më ka shku. I them ati Bajramit, Laj Zahirit, i them dëgjab. Unë për të shkruar do të shkruaj. Po a ka qenë Zahiri i organizuar? Adin, a është viktim, apo ka qenë i organizuar? Ai më tha, si e ke emrin, më tha i Laj ti, i thash jam filon. Tha, unë ty së kam takua, tha di për i shkrimeve të gazetave, shkruja shumë. Tha, dëgja, të hënën, ishte 5 ditë para së rra, nga kjo odë ka dalë, në orën 5:20, ka dalë me pushken me snajperë, me snajperë, ke parasysh, edhe e bërë edhe një shkrim interesant, jeshtë zakonisht, unë mënoj që ka qenë shkrim shumë i, ka qenë shkrim shumë, shumë i guxim, shumë venoj se ka qenë, sepse normal e gjuja atë akuzën e gjuja të kë njëra se ishte pjesë e terrori shtetëror që shëqy isha unë atër. Profesorin e takuar me pëthuaj se gjithë komandantët e luftës, cili prej tyre ju ka lënë më shumë për shtypje? Se cili mënyrën e vetë, se cili mënyrën e vetë, me diken kam qenë në shta më i afer, posa qërisht me Samiun Lushtakun, me Rahman Ramën, me Rustem Mustafën, bile këtë Ahmetin i Sufin e kam takuar në kohën kur zinte fill zona operative Karadakut, kemi takuar një natë në Gollak, në Zlashtu, një fshat afër Prishtinës, Marevc. Edhe po them, se cili mënyrën e vetë më kalon për shtypjet veçantë, po duhet haruar që se cili mënyrën e vetë i kishte veçorit asaj udhëheqës organizimit. Në majtë 98-ës, para se i takoj të tjertë, shkovam në Prekaz, e takova i Lazin Kodër, i thash duhet të bëj intervistë. Se deri atëherë, në fakt intervistë, s'lasim për atë që kishte bërë shpresa atëherë në janar, po flasim kur u hap lufta, kur u uniformuan gjithë njerëzit, u shtri lufta, gjithandej në për Kosovë. Gazetat e huaja as spekulonin, a gjenin do një njeri jo fort ngritur, për shumë po më cyti, më provokoj një deklaratë e dikuj atje, ishte me një kapuqë, nuk vrej e ftyra, kishte i kalash në dorë, e lexohat e i gazetë këto, i cili thoshte, neve mjafton të na e kthejnë kushtetutën e 74-shit. Ja, kur kërcet pushka, s'ka mo kushtetut 74-shit. Kishë vdek të gjera dhe ishte e pamunsh. Unë i thash i Lazit, duhet bëj intervista. I më tha mua, dëgjo, e janë në orën 7 këtu të unë, në odën time, sot është muze, edhe tha, bisedojme. Unë e shkova me një mikën tim, Haxhi Bejtën, i Prekazit të dhaj, edhe pak para 7-ve, erë një makinë edhe e pash një burë markant në makinë. Nuk e njihja, mrapa ishte i Lazi i ullur. Hymë nodë, a i burë i markant ishte Sami Lushtaku, ka qenë i jeshtë zakonshëm si ushtarak, një burë korpulent i vendosur një ftyrë. Edhe Sami unë pyet i mua, po pse do në të bësh intervjisa? I thash, kështu, më kam provokuar, ka deklarata, po deshët, thash, e bëjmë me pseudonime, nuk e kemi, po se publiku më beson të mua që edhe me pseudonim kur e bëja. Ja, jo thaj, do të bëjmë me emër, dhe i kam zhvilluar realisht atë natë tri intervjisa, në Sami Lushtaku, një Jaskodër dhe Jakup Nurën, i cili ishte i tretin makinë kur erdhën ata.
e kam xer fotoaparatin, e kisha një me flash, me blitz, nuk punonte. Çfarë tragedie, kisha dhe i tjetër, po aty s'kisha blitz, e kam pas një jashik të madhe, ja hapa blendën plotësisht, jo në një përvoj, me dëgjuar, edhe i fotografuam, pastaj Samiun i thashe, a këto e futa nënat poqin, no, ishte një poq, edhe ja shkrepa fotografin. Shqecimi im tashi ishte që a janë bërë fotografit aja, nuk ka asgjë më të besueshme se sa fotografia. Do të thonë, ne mund të tregojmë pralla... I keni ato fotografi? Po, janë normal, ka. Besoj që duhet t'jenë, edhe në për filma dhe kështu, duhet t'jenë ma shumë se 3.000 fotografit luftës, që është kogja një numër i madhe i fotove, se ka plot në gjarje, ka fotot ku dokumentohen masakrat e ndryshme, luftimet e ndryshme dhe gjërat e tjera. Pastaj erdha e bëra, publikova intervistën me Samiun, isha Botuz dhe kryedaktor i revistës Kombi. Une herën e parë një jetën time përjetova që një revist, një gazetë, shitet për një orë gjysë. Pastaj Haki u vllavim ka shku të shtyp, shtypshonja koha, edhe kemi bërë, edhe një tiraj, do me thonë, brenda ditës dy herë është gazeta. Pastaj Samiun e kam takuar më shpesh në zonën e Drenicës. Me Rahman Ramën kam qëndruar shumë në shtabin e zonës operative të Shales, në Shlan ka qenë. Aty e kam pas edhe një djalë, luftari madhë dhe shumë i njërë, Bekim Shytin. Kishim edhe një lidhje familjare, kishim. Ai ka qenë komandanti njësisë speciale zonës operative të Shales. Ndërkaq në Lapë, kisha lidhjen time familjare me Lativ Gashin e kisha. Po unë joha me Remin, unë joha me Kyzritalën, me Kadri Kastratin, me gjitha. Dhe thonë drejtën knatësin e jash zakonshme, unë kur intervistoja diken për këtyne, unë e gjithmonë bëja një sfidë. Në fakt, punën time doja ta bëja shumë publike. Jo ta bëjmë ilegale me pseudonime me gjëra. Personajin të cilin unë intervistoja, fotografohesha dorë për dorë me te. Dhe atë botoja në Prishtinë më pas, po kështu ka që edhe njerëzit pas i përfundoj lufta, jo rallë ka ndohë, më ka thënë, si njëja, më e pëdorën, kam knasin, thot që po e shtërngoj dorën gazetarit që ka shtërnguar aqë duar të luftetarëve. Mua më kam prit shumë mirë në zonat luftës dhe kam kujtimet të jashtëzakonshme, unë kam bërë një mori rëfimesh që kanë qenë në pjesë të ditarit tim. Ka një fotografi, kam publikuar të Facebooku, po në fakt ka qenë... Profesor, kur kemi me pas në duar një libër prej ju shumë e këto rëfime fotografi? Unë mendoj ishdash si vjetë nga fundi vitit, po ju e dini që është problem, këto që i kam botuar Facebooku edhe një 70 rëfime tjera, unë mendoj nga fundi vitit, po ju e dini që gjithmonë është problem të ne çështja financiare, sepse ti e bën librin dhe nuk mund gjesh për ta financuar, këtu besoj që do të më ndihmoj në njerëzit, ka jashtë zakoni shumë detaje, ta themi që nuk kanë qenë të njore, fundit pa çka se është publicistika, jo nuk është shkencë, u menoj që mund t'i kontribuoj në një kohë të caktuar, pasi që të nështrohet opinionit, t'i kontribuoj edhe shkencës, kryesisht, të thuash hiç një dy epizode që i kam pas shumë dramatike në zonë në Gollakut. Pjesa tjetër, unë jam vetëm një tip narrator i kallëzoj qka kam bo të tjertë dhe menoj që e kam obligim ta bëj atë libër, ta publikoj dhe nga këndvështrimi im, qoftë me vogëlsin time, të dal haku të atyre burrave që kam vënë gjithë qka për vendit ta. Profesor, ju si gazetar në atë ko, a e këni mënduar se themeluesit e UÇK-s edhe komandantët do të përballë një dit me krime lufte? Jo, nuk e kam mënduar. Ky është një rast i pa precedent në botë që njerëzit të cilët dhe ka një kauzën e lirisë
dhe të çlirimit nga Tirania të ndodhen një ditë para drejtësisë. Unë e kam quajtur me drejtë, kjo është një ndërmarrje kriminale ndërkombëtare kundër UÇK-s. Në fakt, bile duhet ta zgjerojmë, mos ta shohim vetëm kundër UÇK-s, kundër Kosovës, sepse tek UÇK-ja ka ekzistuar dhe është zhvillua ideja e lirisë së Kosovës. Edhe kur i sankcionon ti udhëhecit e UÇK-s, ti deshës deshë, e pranuam se pranuam, sankcionohet ideja e lirisë së Kosovës. Nështë ta fakti që në 24 mars bëhet seansa radhës në gjykatën e Hagës dhe që koincidon me ditën e fillimit bombardimeve të NATO-s, është një alegori e cila flet shumë qartë për këto tendenca. Në fakt, çka kanë mbërri këta me këtë? Unë nuk besoj që mund të dënohë njerëzit, sepse unë e pash, për shembull, ishin 19 dëshmitarë sërbë, thot një grua ma kanë vra borin, po normal ta kanë vra borin se ishte luftë dhe e ka shku për të vra gra dhe fmi, për përdhënua diken. Edhe, ndo një herë më ka habit opinioni jonë, adin se ka njerës që janë gëzuar këtyne ndërmarjeve ndërkomtarit. E që e gjithë ka njësë me Dick Martin me një akuzë banale, do thosha, jo njerëzore, jo humane, për çështën e transplantimit të veshkeve në atë fshatin Shqipëri të Shtëpia Verdhë, gjithë që u dëshmua se s'është e vërtet, që është gënjeshtër, pastaj këta politikanët tanë, si zhdukët ranë në Gratskë, ishin në presion, më shumë subjektiv se sa objektiv, dhe e votuan një legjë shumë të keqë, shumë fatal, do thoshe. Por të më keqë shkuar mendja mu që në një vend kërë janë vra 12.000-13.000 njerëz, mes të cilë janë më shumë se 1.300 fëmijë, që janë përdhunuar 20.000 gra, dhe këta njerëz dhe shkojnë nesër për të gjykuar udhëhecit e organizatës të cilë të luftuan për të mbrojtur këta, kjo është nonsens. Një e dyta është, ajo është gjykatë raciste komplet, sepse nuk ka në botë, nuk ka që bëhet gjykata vetë për pjesëtarët e një nacionaliteti. Nuk ekziston ky fakt në botë, se ekziston kërkon. Ne mund të flasim edhe në vende si ka qenë Afrika e Jugut, procedurave edhe kur është vra një afriko-jugor me ngjyrë. Procedurat janë udhëheqë, çka ka bërë gjykata është tjetër çështje, por procedurat është dashur të udhëheqen. Me të vërtetë po isha në pozitën aty në prokurorëve atje dhe gjyqtarit, shpesh nuk do flija natën, sepse ata që e mbrojnë krimin, ata në fakt ose e fshehin, ose kanë tendenza për bërë, ata e mbashkëpjesëmarrës në atë krim. Do t'i mallkoj koha, dhimbja atyre 20.000 vajzave, grave, nënave, që u përdhënuan, fëmive që u masakruan. Nënave shtatzën u a kanë zërë fëmin prej barkut bre. A guptat, dhe tashi të denohan këta, nuk ka është atje, nuk ka të bëj me emrat përveçëm, Hashimi, Recepi, Jakupi, nuk janë këto Kadriu, nuk janë, ose Sali Mustafa, nuk janë emrat përveçëm këta. Atje thjesht është një tribunal i cili bëhet kundër UÇK-s e që në fakt pretendohet, gjykohet ideja për liri e Kosovës. Mirë po, aty ndodhe edhe një proces tjetër në këtë periud, sepse UÇK-ja e bëri një rikëthim tjarë zakonshëm të rinia të gjitha shtresat, se njerëzit nisën të kuptojnë si vlerë, sepse e shihnin përmes një dioptrie spekulative, jo kjo është pasurua jo, ata njerë që dinë pasurohen, unë për vetën time nuk pasurohem dhëtë, ju garantojtë, edhe të tesë në përpara, nuk pasurohem, së unë zdi të pasurohem, zdi të bëjt biznesa unë, më kuptan. Edhe u bo një propagandë, do thosha gati 20 vjeçare, kundër njerëzve caktuar të UÇK-s, pastaj kjo u zgjerua të krejt pjesarë të UÇK-s, dhe u përgatit një teren për të ardhur deri te kjo gjendje. Unë kam një shok njerëzakonisht mirë, Mensur Kasumi, ka
ka qenë zëvendës i komandantit zonës operative të Shales, një djalë që ka luftu në Kraci, ka luftu në Bosne, kur ka arë në Kosove, ka humë banesën në Sarajevë që kishte, se bëshnjaka të edha në banesë. Pastaj, pjesën e fundit luftës ishte një, nështë a shefi operative të shtabin e përgjithshëm të QK-s, Mensuri, 20 vjetë ka jetua me qëra. Pse s'po e marim tashi të trajtojmë edhe këtë? Nuk e mbroj asken. Njerëzit që kanë bërë krim ekonomik apo diçka, trajtoj për krim ekonomik, por t'lutna mos u merr me idet madhore që ishte çështja e luftës dhe çështja e pavarësisë Kosovës, që është momenti i dytë më i rëndësishëm në historinë e shqiptarëve. Do të thoj pari ishte patjetër pavarësia e Shqipërisë dhe është ky moment tjetër. Po mos harroni, pavarësia e Shqipërisë ka ndodhur në një kohë të luftrave ballkanike kur është shpërbër tërheq perandoria otomane. Kjo që kemi mbrin ne, ju garantoj, nuk ka pas njeri që ka mund të mendoj se mund të se ndërtohet. Ne gjithë kemi folë, do të pavarësohet Kosova, do të ndahemi. Po se kemi besuar seriosisht, pak të nun jo. Profesor, një pytje të fundit për gjitha këtyre ngjarjeve, edhe për disave që nuk mundëm me i rëfison të përshka këtë minutajës. A mundesh më nga të regu se nëse jeta juaj kishë qenë një film, qëfar zhanëri kishë me qenë? Ta e ke menduar ndë njëherë? Unë mendoj që unë shkruj dhe skenar, normal, dhe disa e në të realizuar, jo vetë në këtu për dhe jashtë venit. Ideja ime është që se shpesh të platformat televizive gjejmë që shkruan filmi është dramë. Gjitha film është dramë në mënyrën e vetë. Do të ishte një akcion luftë ku përmes narracionit të një gazetarit do të shpalosnim ngjarje të caktuara. Mund vje keq për 20 vjet, ne s'kemi mri ta bëjmë një film të vërtet për luftën. Thjesht ta dokumentojmë, ta paraqesim në mënyrën më reale, madje as për betejën epike, do thosha, të familjes Jashari. Këtë nuk do të na fal koha, këtë nuk do të na fal historia. Djem dhe vajza të reja, siç janë këta kamermand këtu, këta nuk e marrin mend luftën. Po ne duhet ta prezantojmë çka ka ndodhur në atë luftë dhe ne nuk kemi punuar sa duhet. Në fakt nuk është punuar pak, por është punuar në këtë fush gabimisht sepse nuk është punuar asgjë dhe unë mendoj që pjesa jetës ime do duhet të ishte kjo periudhë sa kam bërë me UÇK-n dhe me gazetarin. Do t'ishte interesant, menoj une, jo për qenë une personaj. Në vitin 2000, erdhi një gazetari Corriere della Sera, dy herë ose tri, bërë intervista me mua këtu, dhe në bazë trofimet që i zhvillonim, a i më tha që ishte negociata me botuosin e Corriere della Sera për ta bërë një libër me mua. Nuk di pse dështoj, po do më thonë mund të këtë qenë një rrëfim interesant. Po nuk kanë kohëm, si që është puna juaj dhe të tjerët më ka dhënë mundësinë që të klasë storje të ndryshme për luftën, por unë isha personazh në fakt, sepse isha botues, kryedaktor gazete, reporter luftën i gazetari njohër, po isha dhe shkrimtari njohër, kërë kam shku në luftë i kam pas 6-7 libra të botuar në fushën e arti dramatik. Por janë, kam munguar ngecin historit e herojve të panjohur. Njerëzit kanë bërë shumë, njerëzit kanë sakrifikua shumë, njerëzit janë vetmohuar së tepërmi dhe këto gjëra janë ato që mungojnë, do më thonë. Unë nuk mund t'i mbuloj krejt në një emision, po asë nuk i di krejt që është shumë normali, sepse gjdo njeri atje ka historinë në zonat luftës, e ka gjdo ushtarë, e ka historinë e vetë. Nështë ta për ta mbyllur, kur një miku e më për Prishtinë e shkojnë luftë, vla i ti e takova gjatë periudës luftës e dinhe që po takova mi atje, dhe më tha, aj, kur ikun luftë, dhe në la një letër shumë dramatike dhe shumë të dhimshme. Njëri ju vendosë e len bile, kjo është një familje që kam pas mirëqenje shumë të madhe,
i lënë gjitha ato, vetë mohohet dhe shkollu dhe një ditë në nati mi dha një palë, për mes të gjallit, mi dha një palë qërapë për t'ja qunë ati në luftë, jo, se s'kisht aj, po nëna si nëna dhe i bërë këto. Nështë ta historitë e nënave, nështë ta historitë e grave, grave të përdonuara, nuk mi aftonë që kjo deputetja, si ka emri kjo, Godman, Vasfia. Nuk mi afton vetëm rrëfimi saj për të në kalëzuar se qëfarë trishtime kanë ndodhur në këtë vend. Historit janë interesantë shumë. Profesor, të falenderoj shumë për intervjisën. Falenderit për mundësin që më dhatë dhe më këthyjet 22-23 vjetë pas. Falenderit. Të ndërruar shikues, kjo ishte e të ora për sonte. E dërjo avën tjetër, mos haroni të na ndiqni në kanalin zyrtar të Insideri TV në YouTube dhe në Facebook. Natën e mirë.